I kam këtu një di super loç katemia, që kom biseduar dhe ma herët në mëngjes me ta, jenë të punu dhe me thonë puna këtu së ndollet as njëherë, kështu, hajde shpejt të regomni, e kena pytjen. Nëse dashnja do kishë me qenë listë muzikore, cila kongë kishë para pri? Hajde. Djelin e kom hum me to dhe vetën. Oj, no. Që ka bu këtë pytjen të ja, Robi? Robi. Se na komplikoni jetën me Saba o Robi. Robi, jo, dhe ishte lista Çarka Muhammed ky, këto vujtjet më tepër. Hajde, Robi. Më të mdaje, hajde, Robi, këtu. Robi, hajde dhe për ty pytja, Vlen. Jo, jo, Vlen, për ty, ti trego. Po, unë më fond vash. Oke, okay. Pra në verë, hajde, e përshëndesim Marionin. Oh! E përshëndesim Marionin. Nëse dashnje e kishme qenë, që është ta shohë? Një, dy ose tre kongë. Po pre Rob, kënë zonë kështë. O, avdje folë. Ate një kongë cilën kur e ndëgjën të kujtën në takimin e parë. E keni këngë, e keni këngë, cila ka qënë si të dojtë e ka... Elvana, përndu... Mike, Elvana qatë... Mike, po, në atë ku ka qenë hitë, se u kongë gati... Ta mërmenja për të dvejtë ato... Pani se që 3 vjetë e gjysë gati 4... Së janë pak. Që ajo edhe është një e John Legend që e kemi kështu. All of me? Jo, all of me. Jo, një tjetër për së më kujtohet titulli i kongës. Po është bashkëpunim me një këngëtar tjetër. Nuk po më kujtohet titulli. Së është all of me një verzion në me piano me... Së është all of me, I'm sure. A je si ku që së është all of me? Une i kam, kretë këngëtar kam me vujtje kështu, këto, të tre lisa, së më kujtojt asë një rapi këtyre, po... Valla, po, po së më kujtojt bre, qarë ka bre, këshu, ky, Gena, jo, Meda i ka do këngë shu për vujtje, për dashi që ato... E kujtoj ditë, në ditë, jo, e urej ditë, mëse këtë ndo këtë këngë për shkak se... Lionel Messi e mori qëmi topin e 7-artë, edhe e kishin bo montaj kunder këtyne tjetë. A, bëjnë që të mikrofonë se së pëtë shkanë, më falja. A bën tash? Po që shtu përrim? Pyte kamera më... Jo, deshta me shkune dhe dikun tjetër. Ok, hajde, shko. Ja, se ljau me që kaq. Rob, e ca tjetë e veni, hajde. Laurin, këtë se ka një famë. Kush Lauri? A, të vujt. Laur? Ajtë se pëpytëm, vala. Përshëndetje e regjia ma e mirë. Laur, pyte e më pëdem vishë përgjizja. Marët Jakub Jabrobit. Ne. Tash edhe për krejtë shikusit. The Sound of Silence. Qaj është? Të pas kallo? Pak. Për ndyshe këta regjia ma e mirë në bot. Hajde një aplauz për regjin. Krejtë për veti ju njo. Ajde se qëta është gjy sa kanë shku ma ungur bok sa e gëgja heret. Janë zgju. Edhe janë lodhë. Shko të drejtori live në zyre. Hajtë, po shkojmë që tash jena live edhe të desku i lojme, të desku informativ. Pi pytëm edhe kolegë, ta më po fillojmë me Fatlumin. Fatlum, që shje? Në djebë mirë, falemderit. Që shë ke një zitë nësat? Me kolonë. A u bo në nërpas? Po, këgja shumë. Hajde tash na pe kthejna pak ma fani, pe kthejna pak ma në sportivitet të rëgana. Nëse dashnia kish me qenë listë muzikore, cila kongë kish para pri kësaj listë? Pytje është tjërë. Erona. Erona për mëngjes. Hajde me no pak. Së do mos mas kolonës pytje e fështirë, s'kam përgjigje. Shumë romantiko këto, të jo. Dritoni. Dritoni? Apo të mja bo pyqen dritoni? Po, dritoni, sigur të ka përgjigje. A ti s'ki përgjigje? Jo, si do mos jo mas kolonës. Hajtë se kë ke bo fort me dhe. Falem dhe rrët. Hajde dritoni, ti si romantikë. A? Mane romantikë mos mama. Po thojnë, hajde të regonë. Qështu po morin mas ne e po bojnë e i gara. Hana, të regonë a dritoni. Dhe thëtë, nëse dashnia kish me qenë muzik, listë muzikore, cila kongi kish pa prikës o listë? O, dhe falë bre. Ja, i deskam, pasha zotin, i deskam. Hajde mërë dikush na ide, Arjan. Në ashta, Leonora Jakupi, që është pavarësia, që është e konga. Me dashni parë. Po e kom qartë, po që e dashni është, apo dhe ndi që është për pavarësi. Po edhe mas të ashtë vitë që e kalu më së Po pa, Lajna me emocione, po menoj të pavarësi. I flamurin, ku e kishtë? Së rënqetur. Së të jam, ja që po... Me rënqi e kënë. Po, po, nuk ka kuptim. Falem dirë të mujnë. Na së pjën gusë më shumë. Kalen i mirë edhe sholas kini mullu ullësat. Cika, kalen i mirë.
E shoha ta... Hajde, po vazhdojmë edhe pak rap. Shoha ta bën kohre një Prishtine, limon një desk aty. Po shkojmë pak edhe te desku jon, po te desku jon s'kë ka kërkush, kështu që pilotir, Elvisonin të shok. O, Nalma. Hajde, Elvison, hajde. Nalma Vredin. Robi po thot gjithë qysh me na full, hajde. Elvison t'lut na mësëm shtime në gote e atje se ko qa gatë. Nalma Vredin, Nalma. Qysh i Elvison? Ashtë shefi rjetëve sociali kë. Bukur, pa. A jesë gjume disponim? Qëta është hëngra bëk, qëta është gjemale më në disponim. Qëta është kishku një gjemale. A jenë atë e robe? Po, pse ku tjetë e robe? Sfolim e ta jo ku mjëtë nusët. Pse? Robert! A, qëto, diçka s'kë ka puna mirë. Qëka keni jo dhe? Hajde tash në kam ju ndreqë. Pse i njëtë nu? Qëve s'kë të rëtë porë është? Qa? Hajde, rap, hajde. Tu mshel dira. A, mërë, rap. Im raps tje, im raps. Hajde, dhe rap. Na bo një hor. Elvison, ajde, djena i të regam pyqena, e kende gjuset? Nëse dashnia kish me qenë lësë muzikore, cila konë kë kish për apri? Ha, më kene më zonë pak në gosht qëta. Se e një më fërka? Më zonë në gosht e rda qëto. Hajde. Këtë gjithë shka. Konga pare, dyta, treta për dashni. Hajde. Data e puthjes parë, se kjo nëse zdinë datën, e nëzanë shenjëri kush ka të shpia. Bërë që si të kësha thonë, apë edhe... Hajde, hajde. 23 orë, apë edhe në dashtë është... O, apë edhe diga? Edhe që kjo ke... Tja qërim litë, të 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 Pyqja tjetër, dhurata fundit që ke bo të dashurës? Për Shën Valentin, sigur të ko ka harru të ashtë një dhe. Dhurata fundit? U ko në nozë. U nozë. A u ko në nozë e fejesës? E ju veç shta. E fejesës kur ka mërkën? Bravo, po më pëllësemi. Pip! Ja, s'ko pip, hajtë së na unë e robi këna qef me orën, me këqy, me... Ose kësha thonë, ose kësha thonë që do e, që do e keni pipë. O, shtynë marketingu në amoni u kovë, shtynë marketingu. Se Elvison kështë, dhe me thonë, që ke fundet. Që ke qështë e boni Elvisone? Qa, qa, vishë kështë në robën? Shokën, zërëm. Puntur. A në zërëm për i situatës dhe i të thejë. Ka po shkën, robë, po fshinë a i sana? Hajde, okej, hajde, kallë bukur. Elvison, a së përna thotë, okej, vazhdojnë ana, kena njerës bëllë, kësajde, hajde. Shkumë na.